Blokohet deficiti i memorjes të kavjet e prekura nga Alzheimer, kjo është arritur fal nanopjesëzave magnetike që i transportojnë neuroneve proteinat të vogla në gjendje të thyen akumulimet e dëmshme të proteinës tau që karakterizojnë sëmundjen dhe duke mos lejuar të krijohen të tjera. Kavjet e laboratorit janë nënshtruar bombardimit me nanopjesëzat magnetike për 10 javë, duke i shkrirë këto grumbullime të dëmshme dhe rezultatet kanë qenë të dukshme, pasi arrinin të kujtonin rrugën e labirintit të përshkuar më parë dhe orientimi i kavjeve ishte ndryshe në krahasim me grupin që nuk kishte marrë trajtim. Rezultati është publikuar në revistën shkencore Science Advances nga një grup kërkuesish të Universitetit të Kalifornisë në Los Angeles. Kështu tani i hapet rruga perspektivës e eksperimenteve klinike dhe tek njeriu, por para së gjithash, po punohet për krijimin e një sigurie në efikasitetin e terapisë. Sipas shumë punëve kërkimore, grumbullimet e proteinave tau bashkë me pllakat e proteinave beta-amiloide janë shkaqet më të mundshme të dëmit neural që verifikohet gjatë sëmundjes dhe janë pikrisht këto që duhen goditur për të patur terapi të suksesshme.